Pyetje shumë konkrete. Grita Duma doli ju priti një ditë të vëklan, kur ju po ju në tjepit intervist. Herë vin me ju, ajo dhe Zoti Saljani, herë nuk vin me ju. Pyetja shumë e drejt për drejt, dhe duke ma shkas edhe nga ajo që ju thadë në diskutimi me Nazarko për çështjen e gjykatës. A ka frik Grita Duma dhe Ervin Saljani nga procesi gjyqësor që Zoti Saljani kanë gjykat apelit për çështjen Babale? Kujtoj që gjykata penale ka vendosur një vit burg në shkallë të parë për ish deputetin Saljani. Albert Veliu është dënuar me 3 vite 8 muaj burg, kurse gazetari Jetmir Oldashi u konvertua 6 muaj burg me 100 orë pune. Zoti Saljani, deputeti Partisë Demokratike, akuzoi Sokoja Artan Gjermeni, gjyqtarin që ta vendimin për dënimin e tij se është antar i bandës shlusjesh. Fakt mbetet që në apel çështja ka mbetur. A e mban kjo peng atë për të ardhur për t'u bashkuar grupimit tuaj? Nuk e di a e mban kjo peng, por di këtë tjetër që Fatmir Xhafa, po ta them këtu, bën gjithçka për dënimin e tij. Dhe po ta them këtë me përgjegjësi të plot. Dhe Edi Rama, sepse të mbash tjetrin, të thush që ke stisur në kohë kur kanë stisur vetë kundër stisjen, kjo ndodh vetëm në Shqipëri, s'ndodh në vend tjetër, Ram Topi. A ka marrë Zoti Saljani dhe zonja Duma garanci nga faktor të huaj se nuk do të ketë dënim të tyre, nuk e dini. A ka pasur takime me styre dhe faktorit ndërkombëtar që të mos bashkohen me ju? Nuk e di, s'kam asnjë dhënë të tillë. Me Saljanin komunikoj lirshëm dhe me Gridën, por me Saljanin takohen periodikisht. Pati një efekt ajo figurë e metaforë Norës. Pati për afërmit duhet. Po ja atë, tani do t'i thur, do t'i japi shkaku njeriu tam, thotë. Atë që e meritoi. Jo, di, po jo nuk duhet të jap rastin. Bravo i qoftë. Nuk duhet të jap rastin që tregoni praktikisht jo, jo, asaj bravo të qoftë se ja numroi në lulet ballit. Ja numroj në lulet balit në kuptimin e vërtet fjalës dhe gjeti edhe intelektin edhe guximin për t'ja numruar në parlament. Mbas numrimit lulet balit, ju afrua më shumë juve, do më thënë, grupi tuaj apo jo? Jo, ajo, për mua, si problemi, rrasë sepse qëndrimet prej, s'po du me prishgojnë të diramë, s'pun t'i verë gjdo epitet, edhe në ajsajnë që ofësët kujtohet në fushat, po edhe fjala që i thanë parlament, meritonin çdo përgjigje, po asaj bravo i qoftë që me një guxim epik, do të thënë ai prapë s'po afrohet, ëh, megjithëse doktori çfarë kjo nuk më pengon mua të shpreh vlerësimin tim për të. Dhe ti them edhe një herë se ja numroj në lulet balit. Doktor, me që jemi të vlerësimet, kam dy pyetje shumë konkrete dhe shumë specifike për dy emrat përveçëm. Mund të merrat gjithë emrat që nuk janë bashkuar, por dy emrat bëjmë përshtypje në veçanërisht. Zoti Alfred Rushaj, që ka qenë zëvendës ministri juaj dhe një nga zëvendës ministrat më të mirë të financave, thon ata që kanë aftësinë ta gjykojnë atë dhe jo unë, dhe zonja Dhurata Çupi. Jo më kot ju përmenda emrat e Greta Bardeli, Xhelal Mziut, Linita Metalia, Tomora Lizotit, që janë bashkuar grupimit tuaj. Jo më kotë ju pyeta se çfarë mban peng zonjën Saljani dhe zonjën Duma, këta dy emra këta do të afrohen me ju? Që të dy kanë respektin tim, kanë kontributet e tyre, të dy, qoftë në administrat, qoftë në parti, dhe prisin janë, që këta ti bashkohen, janë të mirë pritur në çdo kohë. Janë të mirë pritur në çdo kohë. Në çdo kohë. Kush tjetë, keni ndikini indicje, apo këto gjëra nuk thonë publikisht, jo, se kush mund të afrohet nga grupi? Të më vërtetën, a më të apë jo, që t'jem realist, a më të apë. Ky proces duhet jetë i vullnetshëm,